Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Si jeni ai nimi? Faleminderit. Mirë si pula ju ti. Mirë si pula. O melos i aronia. Tererem. Kule kule pse mangule. Ma ke ngul mu po ja ke ngul vetë. Mirëma, mirëma. Naim. Nona smut. 200 vjet i ka bu. Alla bën ma mirë. Ë Boba Smut, 221 vjet i ka bu. E, pa që tu e pas këti? I dhe ke Boba nonës. Ha. Oj gru, a te marrë dhe një gru se nuk je të mujt heq. Nona e meqme, merë një burë të njeri. Merë një burë në një mëtë. Edhe ty qënë vëci, edhe mu më qënë vëci, edhe në këthen, si si të mujt as ti e asën. E, mërë, në emë. O, i tira bijat, mëna pa kva qef, baba pa qef, u më shpia indian, erdhën bijat mrena. Bijat kojshin. Jo, janë esen ka pak. Vla, baba smut, nona smut, qështu të anku i zuni gjumi. Ha, u qunë saba, vla e ki brushën e dhëmve se pas në harun shpe. Por qka? Mjë dhëm brushën të më dhëmve, mi lo dhëm bijat. Jo. Sa shoj mutër qështu me brushën të mi lo dhëm, a një vlo, në e në familje? Po... Po është kaladënd nuk ka, se o arshu kaladëndi. Se në dhe kur djekëm t'i kone lyna me kaladënd. Po dhe... Një bje juna. Ha! Mu të ly me dëmestës. Ha! E loj me dëmestës krejt zbardhen. Ka shku e ka morë dëmestës, një ka loj me dëmestës. Jo! Kërt, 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 mrena. Vlo krejt më kanë zbardhë, veç... Bust për mjek mishi. Qa me thonë në najem? Tash mere dhe ujë gjyma. I dizifektën ja bongështë... Kitë ata gurëzit ti i ka përti. Najem. Ato erdhën në po bobën edhe nonën, vlo apo në arunë ti fëminë se na po dojna me dojnë në pak në qytet me pikofe. A ishë në arë në po? Unë mi avru i fëminë. Po. Ta që që e mutërëm një kam punë, këmë shku të na e ma bozim pruvat, e shke me rejtë. Ha, dhe, pregaditje kështë. Me rejtë dhe shke na e. Ja, vloti, s'ki nevoj me rujtë, se fëmite të unë vishë pampirë se një androjna. Ha! Po, edhe tha automatikisht, vishë ti dëshme më lënë telefonin qilë, live në TikTok rinjta. Do më thonë, më mja vlu në kërë telefonin qilë, ata në TikTok përqyshin vetën. Po. Edhe po thëshin, shpëndoj e lajvin, shpëndoj e lajvin në doj. Në vetëve shpëndoj e lojnë, lojnë, lojnë. E këna posë një kushërën e? A zinë nga përsh për të lidha mas porit e TikTok dhe Facebook. Bëllë shumë kështë posë dhe kushërë e. Kush? Këtë ka 200 vjeti? I njëjti apo një tjetër? Po, plëtë, na imë kushërë e. As një unë s'ka dekë para grove. Jo, a? Këtë grot ishtë i dhejtë të një tjesin këta. Po të ka zhe problem janë këtë qasi. Edhe kur ka pas dekë, ama kur ka dek, ka lënë testament. Ha? Djalit shtëpinë në Prishtinë. Qikës, një shtëpi në Ferizaj. Ua. Dhondrit mas shumë ti ka lënë. Ja ka lënë një shtëpi në Shtërpc. Një vilë në Brezovicë. Një vilë ja ka lënë në Hantelezit. Një shtëpi në Kaçanik. He. Kusha me Tomël që ka të shumë. Ha? Kur e këmë fënë testament i shkryke, keni me që Tomëlin. Se ato shtëpia si janë tona. Edhe a ki po këta që ta bëjnë like në Facebook. Po. Si ta fut like dhe të fëtë e renë. Cak, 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 cak. Po. Mas të ditë të thirë. A më skitët një një mjë arë bërgjë. Se më sa lojkin të mojnë të faqilë. Po, më të faqilë. Po, një një u bo prendë në imë. Kush u bo prendë? U bo një një prendë. Kush? E kodhe një djollë një një. Hajde për hajrë, kush? Unë mëre. Ti? Unë e këm një djollë. Qysh? E këm një djollë, sa di më bo boba petë dhe një djollë e këm. Hajde urime për hajrë, mirë bëllë. Shumë falem diri, edhe këm falem diri. Edhe? Mira, beba, si tëp. A? Si tëpë, beba. A i këzushëm? Shumë jam i këzushëm, qëfar djollë i si tëpë dollë. A ne? Vedin ajo. Ha? O, gruja nuk e ty në nejë. Jo, mos e me ty në nejë. I vogël jam shtëpinu, plom vagabon t'i lagjës jam. Me zemër barë gjithmonu, njam këtë mahala mu më do. I vogël jam shtëpinu, plom vagabon t'i lagjës jam. Me zemër barë gjithmonu, njam këtë mahala mu më do.
o sa qënkerit. Qënkerit e po e bukur, do të t'ma në shpi. Kej qëna një dy minute, o sa qënkerit. Qënkerit e po e bukur, do të t'ma në shpi. I vogën jam shtëpi, nuk om vagabon t'i lagjësion. Me zemër për gjithmon do t'jem, po pahala mu më ton. I vogën jam shtëpi, nuk om vagabon t'i lagjësion. Me zemër për gjithmon do t'jem, po pahala mu më ton. Do bështë e menat Nanës edhe babës duce Ti falim se vdat Kur të mërgë shpia duce Do bështë e menat Nanës edhe babës duce Ti falim se vdat I vogën jam shtëpi Nuk om vagabon t'i lagjës jam Me zemër për gjithmonë Unë jam ku pahala mu më do Me i se mërdar që të përdo një pita la mu më do Vagabon t'i lagjës jam Me zemër për gjithmon do t'jem Këtë mahala mu më do I vogën jam shtëpi nuk om Vagabon t'i lagjës jam Me zemër për gjithmon do t'jem Këtë mahala mu më do Bravo! Vagabon t'i mahalës! Hajde se jera me fol, pak se... Hajde kalem! Mirë se erdhe, urime! Hajde urime për haj, për haj! Hajde për haj, urime! Shako? Ti e martu, apo? Ja, i martu! Vërnë për s'ka dollë gjumi! E se jo, eci! E treta, miri! Po më kieshin veja, anë nosh, po... E hika! Po t'lojnë që shto, a? E në shuva! E pse kështu? Edhe po vjen nonti pak, po vjen kesh për miri, se ti e din! Oliv du, e gjeta një të mirë, miri, e t'jesh me qysht këmë thonë. Se e rapi ashtë dhe se bej për dhe teze, ta kanë gjithë kalem njo i ke bo dhe vjetë se bej për mirë dhe vërtet, kur dola më po, mi ri, shko, hesh me së dush. U pëllëj ke si mocë. Ta mërë ke menja, kjo është dhe më rajsh me dejnë pikë funit. Po edhe? Ma mush i menja, na em, la ta thanë krejt, e bona një dosëm të vogël, nej se s'kom thirë, ta shë përgëzaj me hëtë mojë, se jetë hatri. Se s'ko thirën, ta shë, edhe që s'ko ka thirë për gjëllë. Këna, këmë që nga ftu? Vëllaj, s'kom ftu, sa s'ti s'm keftu për platurin. Edhe, e mura, si martesa po, e treta po, thashtë qiluva, na em, apetit? E dojshë shumë investuva i bleta kërë tanat mirat. O, mirë po? E dhe më thash valoj, me që to ka me që u mirë. Rezi që kjo? Rezi. Dulla i foni 14, tha ishdoj, pas me që ishdoj, tha ma blej një iPhone. Thash valoj ta blej, se kisha ka pakpore për punojnë bërë shtelë Gjermëni, ja blej ta telefonin, për marak, thash mërë zëtë që qërë. Thash ta blej dhe një për veti, tha ju me retemin, e kishë po Samsung pak ma të vjetër, po unë jam punoj me nëzemi, ka pak të në kështu, e mora telefonin e sojna. Kalojsh a mirë për marak, punojsh a në bau shtelë, med vishte gruja, kur të punë njeri, kur ti ma med të gruja, beste të gjysh hec dita në bau shtelë, qeno. Edhe, tu e në gjitë, hina me hotel e mora godita me në gjitë nëzemjet, edhe thash ati ledhë marrë, se pa full me gru, së në risa dy herë në ditë. Thash ti e martu ma të e full rallë, heç ka i mujë, po unë e dy herë në ditë faqë. Thash ledhë ma në vaj, lesa të fulli. Ma mura i hoteli, thë jo ka lidhë, ha vetë. Hajtë, shkuva një hotel tjetër. Apet të zemin? Apet, mu lidhë vetë.
Mara Marroku i thash vetë me veti me të lidh vetë telefoni. Ku hinsha në për hotela, na i mu lidhke. Ha! Toku i tu, thash vallohi. Kësore, unë si më konë folë kështu vishë, ko gjo inteligent im konë. Po, e kam një golf dësh. A që aty ta roku, a? Sargjan golf dësh e heq miri. Ja ku qik një 30 euro, rap. Po? Thash aty një punëtore pritnum, telefonin në gjep, rap. Edhe veç unë asha para hotele në parking, tangve që lidhke telefonin. Pa pas vërt heq. Krejt Kosovën ja ku më thejer, në për ketë hotele. Ko pak hotele kujtë ti. A mu është vila? Veç e nashë a goldyshin, tangve që lidhke, dang. Trak telefonin, i lash punëtor të shpia. Shkova për ma bje gruja qaj, tha, që, zemërëm, thë kene, me të po zemër, që ka që më bëjke, po prejta, ketu prejta. Shka e mërzit që më thash, jo kur gjonë, thash, du me dvejt dishka, thash, Allah ile, a më ka të zëdrejt, thash, pu. Tha, pu. Thash, shka ke punu ma herët, thash, kur gjonë. Tha, pse pun vete, thash, ja, kur gjonë, thash, jo ka të zëmë, thash, më s'ke punu më brënë recepcionin e për hotele? Tha, ju, Allah. Se, që është tek, thash, valoj, ku më shku që këtë telefon, jo, thash, pa pas vërt, më ka lidhë. Pa lidhë. Ja, po, ja, jo, ja, po, ja, jo. Rëvazova, ne, më thash, në gëllë dësh, te shatë e tja që u valaznive. E në shuva. Mas. Po, valoj. Tane një kaj shi, kjo punojnë ka tonë tonë, thash, gratë, po dalin për fshinë në për shpia, pëdën, e më lëten. Tamra, që ka që, ba, ka leme, që shë janë ka të nartë. Se në shuve, grunas, dula, shtëve, thash qështu ja ka morë telefonin, në për këjtë hotelet thash më ka lidhë. Ti hini tukta, se dhe e gjelëz. Ha? He, thash mërë, thash më gjelëz më provu, thash fajta për të olë. Ash ku ja ka morë telefonin ngrus, tak, ati jo në hotelin e mjë lidhë. Po? Po dhe për shpia private. Jo! Tanti, i bëjtë. Kështë në zore vërtet, burë, kështë nuk zënë, është burë në ta pravën. Edhe të miri, ama telefonin anë e imit merja, hypë në gëllë dëshë, tuja qëtë 20 euro, se s'kam pare, edhe të shetitë, vi banë ding-dang, ding-dang. Jo, në gëllë dëshë nuk hypë, ta është hypë një 5-a, 6-a, qëfar e kimonë? E, 6-a, 6-a. Për hajë. Për hajë pakë, në tujtë në aftë, për hajë pakë. Edhe, pashti, e kom qëtë një mësitë Shqipnistë, të këshyrëm që kej dejnë më lejstë. Pa pikë shkollë, bre, pe magarit në shpia, ku ishën ato qërë, hajde, hajde pësit. O, i përësirëmi, sërba, ndroma. Shqipi, aji, që e naim kjo është? Urna. E ku morë me përësi që dhe naimin ku këka? Dëshmitarë. Në shkodra, ku janë diku ndë kodra të moja që përnojnë dhe femna me magarë? Kam të gjuar që janë diku në malësitë më dhaja të thela ndë. Që ku e ki dërzanë, që e mihrinë, që tri martesa për dështëj, të lutëna, së du shki parem si të një, që ku e ki dërzanë me ma gjetë një femen që a zonë të moshë për s'ka një, veç të magarit, i a, drunë shpi, si të njësë, edhe së du shki veç gjoma, ata mërmenja. E para pytje që duhet të bëjë është kjo, gjuhën e tërzanit a e dine? Ju. Atëherë duhet të mësosh ti pari të gjuhën, pasat këmë nuk është ma të? Në nga hishë pa problem, une për me fulle mësëj, vis një që s'ka posë telefon, kur që s'ka konë shkollë, kur që s'ka posë kontakt me moshë këllë, kur? Se? Qasi për dunajmë, apo, për me të borë atëve qaja të banë. Në qitë ku, për fulle për qitë. Mirë, dhe kjo pyetja tjetër që i shkonë kësaj, ndodhë që ta keni dhe ju shpim në i fshatë këshu se ajo është mësuar ma tjetë, juve mund të abonat tjetë? Krejti kam, vishtë lutëna, një sen për të thamë që betalonë në dërzanë na imin. Klasën e 4 me pas, të kryjnë e vëllo, hësta marë të këthej, mërë me vetë një herë. Me ma gjithë, edhe si të abishë të unë këtu, kam e tja qita betarën për porën e imë. 36 shkryjnë e ku alfabeti, një shkryjnë me ma ditë kam e ta që po mendoj për momentin, është duhet të hapë Google Maps-in edhe të shikoj ku ka, ku janë atë vëndet malore që unë, edhe vetë nuk i di ndoshta. Pi magore i shtrypë e birën, deshë dire me magore këtë, si ja bojmë venin edhe magore. Rastësisht, mu gjetë edhe kjo shami. Dhe di qarë mendova, mendova të shkojta mashtroj ndoshta se ato atje nuk kanë parë gjërat të tila, dhe ndoshta vjen pa i marë ato paret që shkojnë të Serbi dhe shiten me pare, mendoj që të vinë të shqiptari dhe më me pak mundësi, do me thënë, po t'jemi të pakëtën të bashkjetojnë me shqiptarë, t'jetojnë me shqiptarë, se jo me Serbë.
Edhe punën e legendit kam ata kadhu, për ujë. Për këtë e kështë për... Për ujë për javën tjetër, kam hargjua se kishtë të një tani. Sinqerisht, unë këtë e kisha bërë, nëse do të ndimoja mundësin tënde, që ti të marrësh një nuse nga malësia e madhe, do të falenderoj aty për mundësin që do heqësh një rast që mos shkoj në vëndet ku nuk duhet të shkoj, dhe ti jemi gjithmonë shqiptarët bashk, do me thënë shqiptarët martohet me shqiptarë. Mërë, kërë, me ma galë se bëjnë malë me ma fru, vishë mësë me posë dështime mu. Pi marë lakmi për njëherë, ta ke ka gju grepin që 50 vjetë sërë shëkur mu. Do shtë gumarin, asun vet nuk e kam parë dhe nuk në karonë, sepse unë kam jetuar në Tiranë në qëndër. Ske po gomorë kura? E, jo. Këthep që këne pimi e një, apo do të në ndrikim. Pak të më njëmë, pak të kjo, ke shumë të drejtë, të ndar dhe i këtëm. Që ke këj pare të ilonë të kë, kryma qatë punë, sët një ofë shi i mja petë këtu. Atëherë, do të mundohem, ta gjem një nuse ande nga Malësia. Sinqerisht, unë kafe nuk pi, por në ball të vëndit, unë do e prezentoj atë që do marim nga i vënd dhe do ta sjellim të shqiptari se jo ta dhe zonë të shqiptari. Oke, ma bje jo veqë. Bërë në kim kaj kofe, ne, me që jela me to, me të përshëndit edhe timin. Prit fati. Atere, ju përshëndesim. Prit fati. Shola zbava ki mua kofe. Përshëndesim.